Të nderuar të rishikues, dashur më Krishtin, ja ku takuam përsëri në emisionin Besimi i Krishterë Ortodoks. Në këtë emision do vazhdojmë përsëri në vazhdimin e ciklit të emisioneve pyetjet të krishterëve dhe për mos u mbur kohë, le të bëjmë një pyetje të japim përgjigje. Pse e bëjmë shenjën e kryqit? Së pari, shenja e kryqit është shenja e birit të njeriut, na thuhet tek Ungjilli sipas Matheut. Dhe është simbol i sakrificës së vetë Zotit Jezu Krisht, sakrifice vullnetare me anë të cilës erdhi edhe shpëtimi. Së dyti, me shenjën e kryqit ne të krishterët e vulosim veten në çdo rast, ashtu siç na thot dhe apologjeti Tertulian. Kudo që shkojmë, kudo që të arrim, kudo që të mbërim dhe ku nisemi, kur veshim këpucët, kur lahemi, kur ham, kur ndezim kandilin, kur bijem të flem, kur ulemi, kur fillojmë ndonjë bisedë, bëjmë në ballë shenjën e kryqit. Pra, bërja shenjës kryqit është një traditë e krishtere që në shekullin e parë të krishterimit. Dhe është një traditë që vazhdon dhe sot e kësaj dite te ne të krishterët ortodoks. Së treti, shenja e kryqit si simbol dhe vul e Krishtit është një armë kundër demonëve. Demonët e ajrit, pra ata që sundojnë në mjet qelit dhe tokës, i trëmbe shumë shenjës së kryqit. Ku ne bëjmë kryqin me besim dhe me përulësi, ne mbrohemi nga të shpirtrat ligjit dhe të padukshëm. Së katërti, me shenjën e kryqit varehet se njerëzit e Perëndisë, besimtarët, bëjnë çud, kanë bërë dhe vazhdojnë të bëjnë çuditëra të jashtëzakonshme. Mbi të gjitha, me shenjën e kryqit shndrohet edhe buka dhe verë në trupin e rigjakun e Krishtit, që është misteri më i madh dhe më përmbushës në kishën tonë ortodokse. Pa shenjën e kryqit ne nuk mund bëjmë dot asgjë. Prandaj të dashur më Krishtin, le ta fillojmë ditën dhe le ta mbarojmë me bërjen e shenjës së kryqit. Kur ham, në ultime, në çdo punë ne duhet bëjmë shenjën e kryqit. Sepse shumë herë shkon mitropoliti i Moskës Makari, një shenjë e vetme e kryqit që bëhet me besim dhe me përjetim të fuqishëm, është më e fuqishme se shumë lutje përpara fronit të Perëndis. Në këtë shenjë ka dritë të shkëlqyer dhe ka fuqi shëruese që shon çdo sëmundje në shpirtra dhe në trupa, është fuqia mistike që kundështon dinakun, e turbullon shpirtin mendime të papastra, bëj shenjën e kryqit, rrethohesh me shenjën e kryqit, dyfishohu, trefishohu dhe mendimet e papastra do të largohen. Tiranizohet zemra jote nga melankolia dhe hidhërimi, të pushton frika, të rrethojnë tundimet, e ndjen se të kërcënon ligësia e demonëve të padukshëm. Por ik në fuqinë e kryqit dhe paqja e shpirtit do të kthehet, tundimet do të largohen, ngushëllimi i hirit të Perëndis dhe ngazëllimi shpirtëror do të zotrojnë zemrën tënde, na thot pra ky shenjtor. Prandaj të dashur më Krishtin, ne të krishterë ortodoks kemi një pasuri shumë të madhe. Kemi shenjën e kryqit, që është shenja e birit të njeriut. Këtë kryq ne e marrim në ditën që u pagëzuam. Pra në momentin që ne pagëzohemi, foshnjë ose të rritur, prifti me kryqin dhe e bekon mbi ungjill dhe pastaj e vendos në qaf, në qafën tonë dhe thot ato fjalë që tha Zoti. Kush do të vinë pas meje të mojë vetë të marr kryqin e të më ndjek nga pas. Prandaj, që nga ajo ditë dhe derisa vdesëm, kryqi nuk duhet të hiqet nga qafa jonë, në çfarë do rrethane që mund të jeni. Nuk ka rëndësi përbërja e kryqit, çfarë metali është, mund të jetë i florinë, i argjënt, i drujnë. Sepse disa thonë që unë nuk mbajmë dot shenjën e kryqit sepse nuk kam një kryq të mirë të argjënt, të florinë. Kryqi nuk është bijuteri, nuk është stoli. Kryqi është vula që na ka dhënë biri i Perëndis, biri i njeriu, bariu i mall i dhënëve, që na dallon nga delet e tjera. Dhe ujku i mend çm djalli ku shikon shenjën e kryqit tek besimtari nuk afrohet, sepse ne jemi delet e Krishtit. Dhe e rëndësishme është që besa të jetë e floriri, por kryqi le të jetë prej drurit, nuk ka shumë rëndësi. Dhe po ashtu ne do ta bëjmë shenjën e kryqit në mënyrën ortodokse, ashtu siç e kemi thënë dhe përsërisim në këtë emision, me dorën e djathtë, duke marrë tre gishtat e parë, i cili simbolizojnë Atin, Birin dhe Shpirtin e Shenjtë. Dhe kur bashkohen në një pikë tregon se Perëndia është një në tri persona, por urin dhe dy gishtat e tjera për treguar se Biri i Perëndisë është në natyrën e tij edhe hyjnor edhe ka dhe natyrë njerëzore. Pra është një person me dy natyra, hyjnore e njerëzore. Kështu pra bëhet dora, pasaj themi në emër të Atit, të Birit,
të shpirti të shenjë. Dhe në këtë mënyrë bëhet shenja e kryqit. Duhet ta bëjmë shenjën e kryqit thjesht me përurësi, jo me nxitim, as me megalomani. Sepse në të dyja rastet kur edhe shenjën e kryqit e bëjmë me nxitim dhe jo korrekte, ose kur e bëjmë në mënyrë hiperbolike, atëherë në dy raste shenja e kryqit nuk funksionon. Duhet të jetë korrekte, duhet të jetë me përurësi dhe duhet ta bëjmë mirë edhe saktë. Por mbi të gjitha, me besim dhe me dorë të pastër, thotë Shën Kozmaj. Kjo nuk do thotë se thjesht duhet lajmë duart me sapun, por duhet lajmë duart nga mëkatet. Vetëm atëre zë shenja e kryqit. Një tjetër pyetje që mund t'japim përgjigje është, pse ligji Perëndis dalon dhe dënon jo vetëm veprimet, por edhe mendimet dhe dëshirat e këqija. Sepse shpirti si elementi jetësor i gjithë qenies njerëzore ndotet jo vetëm me veprime, por edhe me mendime të këqija. Solomoni i Urt thotë, Zoti e neverit mendimet e padrejta. Prandaj, duhet kemi kujdes jo vetëm për veprime që i kryem, por edhe për mendime. Vetë Zoti na siguron, duke na thënë, ai që shikon një grua me dëshirë, me dëshirim, ka shkelur kurorë në zemrën e vetë. Pra, dhe si pas apostullit, duhet ta pastrojmë veten nga gjithçka që ndot jo vetëm trupin, por dhe shpirtin, dhe të jetojmë me jetë dhe frikë Perëndie, që do të thotë, jo vetëm nga veprimet që i bëjnë gjymtyrët e trupit, por dhe nga mendimet që i kemi brenda shpirtit tonë. Prandaj, që dikush të shmang një veprim të keq, patjetër duhet të shmang dhe farën e këtij veprimi. Dhe fara e veprimit të keq, e mëkatit, është mendimi mëkatar. Dhe kështu neve duhet të largojmë që në fillim farën e mëkatit. Shikoni çfarë thot Zoti Jezu Krisht, sepse nga zemra e njeriu dalin mendime dinake, vrasjet, kuroshkeljet, kurvëria, vjedhjet, dëshmitë e reme, blasfemitë. Domethënë, brenda shpirtit ton, brenda zemrës son fillojmë mendimet, farat e mëkatit. Dhe nëse ne këto mendime mëkatare i lejojmë të zhvillohen, ato bëhen dëshira dhe pastaj bëhen veprime. Apostulli Jakovi e sqaron shumë mirë se si nis dhe mbaron një mëkat. Se cili hyn në të ndim nga dëshirat e tij, thot, e cila shtyn dhe të mashtron. Gjithashtu, kjo dëshirë ngjis të keqen dhe pjell mëkatin, dhe kur mëkati kryet, atëherë sjell vdekje. Prandaj të dashur më Krishtin, duhet të jeni të kujdesshëm që tek mendimet. Në momentin që ty të shigjeton një mendim mëkatar, mos e prano, mos bashkëpuno me atë, mos bashkëbisedo me atë, por luftoje që në momentin e parë, si na thonë dhe etrit e kishën, në qofë se që në qasën që të vjen mendimi, çfarëdo mendim të jetë, dhe mendimi më mostruos, më blasfemuos, më i frikshëm që mund të vi, që është idealin, nuk është i joti, atëherë në momentin duhet të ulesh në gjunjë qofë se je i vetëm, ose të ulesh me mendimin tënd dhe ti kërkosh Perëndis, duke i rrëfyer mendimin, Zot, këta kam këtë mendim, imoral, pervers, vrastar, mendim urryes ose lakmiqar. Zot, më largo. Do të shikoni se më njëherë që do bëni këtë lutje, më njëherë mendimi do të largohet. Dhe kështu do ti do të mbroheni nga një tundim, nga një mëkat që do të vi më pas. Por në qoftë se neve do ta lëmë mendimin të kullos në mendjen tonë, dhe aq më tepër të bashkëpunojmë me mendimin, atëre mendimi përforcohet dhe thashë bëhet dëshirë, nga dëshira bëhet veprim. Prandaj të dashur më Krishtin, mos i pranoni mendimet, por kundështojni ato, ose më mirë lutuni Zotit që t'ja u largoj nga mendja e shpirtit juaj si fara e të keqes. Kur është e vërtet shpresa tek Perëndia? Shpresa e vërtet është ajo që vjen nga besimi i patundur në providencën hyjnore, sepse nga besimi lind shpresa me fuqinë e shpirtit shenjt, siç na thot dhe apostulli Pavli në letrën drejtuar Romakëve. Dhe kjo shpresë shliron njeriu nga çdo frikë. Shikoni çfarë thot Siraku i Urt. Kush i ka frikë Zotit, nuk i friksohet asgjë tjetër dhe nuk trembet asnjëherë, sepse ai, pra Zoti, është shpresa e tij. Te Perëndia vura shpresën time, shpall psalmisti, dhe s'kam për të trembur, çdo të më bëjnë njerëzit. Këtë shpresë e kishte edhe apostulli Pavli, prandaj përballoi me trembëri kaq shumë vështirësi. Duroj mundime dhe fyrje, shkruan, sepse vum shpresën tonë tek Perëndia i vërtet. Kemi këtë shpresë duke i thënë Zotit në çdo rrezik dhe në çdo lidhërim, në çdo sprov, u bëftë dëshira jote. Prandaj të dashur më Krishtin,
Shpresa vërtet tek Zoti është kur ne besojmë se pa lejen e Perëndis asgjë nuk ndodh dhe Perëndia është i kudo ndodhur dhe sa herë që ne besojmë dhe shpresojmë tek Perëndia, Perëndia do jetë në krahun ton, do të na mbroj dhe do na japi fuqi të tekalojmë të gjitha vështirësitë sado të mëdha, sado të pamundur nga ana njerëzore ato të duken. Shpresa e vërtet tek Zoti kur nuk turpëron. Si duhet ta duam ne Perëndin? Përgjigja për këtë pyetje nga jep vetë Dhjata e Vjetër. Po ashtu na i thotë dhe e kemi dhe tek Ungjilli, e thotë dhe vetë Zoti. Duhet Zotin tënd Perëndin me gjithë zemër, me gjithë shpirtin, me gjithë fuqinë tënde dhe me gjithë mendjen tënde. E kemi te Ungjilli sipas Mateut, te Marku dhe tek Lukaj. Kjo do thotë ne duam ta duam Perëndin me gjithë qenë njerëzore, mendje, shpirt, zemër dhe trup. Pra gjithë mendimet, dëshirat, ndjenjat dhe veprimet duhet të drejtohen nga Perëndia. Perëndia duhet për mbi veten. Pse duhet për Perëndia për mbi veten dhe për mbi të tjerët? Sepse Perëndia na do më shumë se ne e duam atë, por dhe më shumë se na duan të tjerët neve. Prandaj dhe Perëndis ne i dedikojmë dashurinë e parë dhe dashuria për Perëndin nuk ka konkurim me asnjë lloj dashurie tjetër. Prandaj dhe Zoti thot kush do nën baba, vëlla, grua, fëmijë, prona më shumë se mua nuk është i vyer për mua. Në një vend tjetër thot kush nuk e urren babain, nënën e tij, gruan e tij, ai nuk është nxënësim. Çë do të thot? Dashuria që kemi ne për Perëndish ishte një dashuri pa konkurruese dhe duhet të duken dashuri të tjera si urrejtje përpara dashurisë për Perëndin. Prandaj duke dashur Perëndin, ne duam veten. Duke dashur veten, ne duam të tjerë, duke filluar që nga prindit, nga vëllezërit, nga motra, nga bashorti, nga bashortja, nga fëmijët, nga miku, nga të afërmi, nga vendi. Vetëm kështu ne mësojmë të duam duke dashur Zotin dhe pastaj mësojmë siç tham të duam të afërm. Zotin e duam përmi vete dhe të afërmin e duam si vetvetja. Ç'të bëjmë që ta duam Perëndin mbi të gjithë e mbi të gjitha? E thamë dhe e përsërisim. Pa tjetër, neve në fillim duam më shumë në këtë botë prindrit tanë, atin, nënën, vlezit, motra, pasaj gruan, fëmijët, gjithë shka. Dhe dashuria shkon shkallë shkallë dhe përhapet si ato rrathët në ujë. Por duhet dim se të gjithë këta njerëz të afër na i ka dhënë Perëndia. Prandaj, neve duhet t'i duam të afërmit, duhet i dalë sepse kjo dashuri për të afërmin na çon te dashuria për Perëndin. Por patjetër që ka dhe raste ku ne nuk i kemi të afërmit tan, nuk i kemi afër vetes ton, kjo na ndihmon ndonjëherë më shumë që ta duam Perëndin, sepse Perëndia na bëhet baba, na bëhet nën, na bëhet vëlla, na bëhet motër, na bëhet dhëndër, na bëhet mik. Pra Perëndia është gjithçka për ne. Prandaj është dhe një fjalë atje në Psalme thotë: Ati dhe nëna ime më lanë vetëm, por Zoti më mori pranë ti. Pra është ai që tham dhe më sipër. Në radhë parë do duam Perëndin sepse ai na don gjithçka, më shumë se ç'na do dhe prindi, më shumë se ç'e duam veten. Prandaj edhe dashuria për Perëndin është një dashuri që nuk ka konkurim me dashuritë e tjera. Një tjetër pyetje është, a duhet ta këshillojmë të afërmin kur ai ka nevojë për atë? Patjetër që ne duhet ta këshillojmë të afërmin. Shikoni çfarë thotë Siraku i urtë. Ari dhe argjendi forcojnë këmbët, thotë, por më tepër nga të dyja forcon një këshillë e mirë. Dhe po ashtu kemi tek profeti Dhjatës së Vjetër, ku na thuhet që në qoftë se vëllai yt është në një rrugë të gabuar dhe ti e shikon dhe nuk i thua ti, unë do të kërkoj ty shpirtin ati. Por në qovë se i thua dhe i korrigjohet, e shpëtove shpirtin e ti. Por në qovë se i thua dhe i nuk të dëgjon, ati atere ti je i lirë nga detyrimi i shpirtit ti. Kështu që dashur më Krishtin, kemi përgjegjësi, jo vetëm për veten, por dhe për të afërmin, për ati që i kemi pranë. Dhe kështu që neve duhet të mësojmë ta këshillojmë të afërmin, jo ta shikojmë në rrugë gabuar dhe të jemi indiferent. Disa njerëz e kanë keq kuptuar atë që thot Zoti mos gjyko. Kur thot Zoti mos gjyko, nuk do thot mos kritiko, po do thot mos gjyko, mos paramendo pse e ka bërë këtë veprim ose pse nuk e ka bërë, ose të vendosësh
përfundimin e këtij njeriu, do shkojnë para se do shkojnë në ferr etj etj. Pra, ne nuk mund ta dim kush janë motivet pse një njeri ka arritur këtu ose disenacioni i tij, atë i di vetëm Perëndia. Por neve, duke konstatuar një veprim dhe shikojmë atë që ai bie ndesh me porositë e Perëndis, me një marrëdhënie korrekte ndërmjet njerëzve, ndërmjet një vllazëri aq më shumë të krishterë, patjetër që neve duhet me shumë dashamirësi ta këshillojmë atë. Shikoni çfarë thot apostull Pavli. Këshilloni njëri tjetrin me urtësi. Pra është mirë ta këshillojmë të afërmin kur nevojitet, por me dy kushte. Së pari jemi të sigurt se këshilla jonë është realisht e mirë, e dobishme, e vlefshme sipas dëshirës së Perëndis, dhe e dyta që dhe kjo është e rëndësishme, ai që ne ja bëjmë këshillën ose qortimin duhet ta pranojë atë me mendje të hapur. Nëse shikojmë që ai ka një mendje të mbyllur, ndoshta është më mirë dhe të heshtim dhe të lutemi që Perëndia ta ndriçojë këtë afërmin ton, këtë vllahun dhe motrën ton në Krishtin. Dashur më Krishtin, qortimi bëhet edhe në bazë të shkallës. Pra, disa njerëz kanë disa detyra për të këshilluar dhe qortuar, janë prindit për fëmijët, është si them ai që është më i madh dhe më të voglit. Po ashtu edhe në kishë ka detyra të ndryshme. Episkopi, prifti ka detyra jo vetëm të mësoj, po dhe të qortoj, siç thotë apostulli Pavli Timotheut, qorto, këshillo. Por çështja është që kjo bëhet me frym dashurie, butësie, me dallim për të mirën dhe për denigrimin e personit. Dhe gjithmonë duhet shikojmë motivin. Kush është motivi që na shtyn? Prandaj edhe Zoti do ta gjykojë jo vetëm për veprimet, por mbi të gjitha për motivet. Dhe mbi të gjitha, para se të bëjmë një këshill, një qortim, duhet i lutemi Perëndis që Perëndia ta ndriçojë, të hapi mendjen e zemrën e personi që do ta këshillojmë, do ta qortojmë, por edhe ne na gjendë fjalët e duhura që mos ta plagosim, por ta shërojmë atë që e shikojmë në rrugë të gabuar. Çfarë duhet bëjmë kur na padrejtojnë? Patjetër që në këtë botë gjërat nuk janë asnjëherë perfekte, Zoti e tha, është e pamundur që në këtë botë të mos vinë skandale, dhe mirë ai që i sjell skandalet. Por skandale do vinë. Vetë Krishti që është vetë mirësia, që ai bëri vetë mirë, me fjalë dhe vepra, sa skandali krijoi jo ai, po të tjerët me atë, sa e shanë, e mallkuan, e padrejtuan, derisa dhe e kryqëzuan. Prandaj mos u çuditni kur bëni mirë dhe patjetër do gjeni keq, është janë gjërat në këtë botë të mëkatit që sundon padrejtësia, e keqja, gjykimi, përgojimi, ligësia, cmira, urrëtia, hakmarrja. Por çështja është se neve duhet t'i përballojmë padrejtësisë. Shikoni çfarë na thot apostull Petro, sepse ka vlerë kush duron sprova dhe vuan padrejtisht duke pasur në mendje ardhin e Perëndis. Përse i vazhdon thot, ç'vlerë do të kishe në të vërtet nëse duroni mundime për diçka të keqe që bët? Por nëse bëni mirë dhe ju keq trajtoni dhe tregoni të duruar, atëherë do të keni bekimin e Perëndis. Për këtë ju ftoi Krishti, i cili vdiq për ju dhe ju la shembullin që të ecni në gjurmët e tij. Ai nuk e shpagoi fyrin me fyrje, kur vuante nuk kërcënonte. Pra shembulli si ne duhet ta përballojmë një padrejtësi është vetë Zoti Jezu Krisht. Shikojeni atë, mësoni çfarë tha dhe bëri ai dhe ashtu duhet të bëjmë të gjithë, si ju, unë e kushdo i krishter tjetër. Krishti i cili edhe pse ishte varur në kryq, siç e dim, ai nuk u akmor me ata që kryqëzuan. Përkundazi, tha, fali o atë se nuk di çka bëjnë. Dhe ne duhet dim se edhe ushtarët romak, të cilët ekzekutuan mundimet dhe kryzimin e Krishtit, ata u penduan dhe u bën në nxënës të Krisht, që është longini bashkë me dy ushtarë. Prandaj, shikoni se si Zoti Krisht i trajtoi armiqtë e tij, ata që i dhanë dhimbje dhe vdekje në kryqë atij. I trajtoj me shumë butësi dhe me mirësi. Dhe nga kjo butësi e mirësi e Krishtit, nga kjo durimi i Krishtit, bëj që edhe armiqtë e tij u bënë miq të Perëndis dhe sot janë shenjtor. Prandaj të dashur më Krishtin, duhet kështu dhe ne të përballojmë padrejtin. Jo me hakmarrje, por me dëshirë të mirë që dhe armiqtë tanë që na bëjnë padrejtësi, mos të mbasin, po të kthehen dhe të shpëtojnë. Ç'është burrëria? Burrëria është një nga katër virtutet e përgjithshme të shpirtit. Pra kemi
Tre të parat është urtësia, është maturia, është drejtësia, por duhet jetë dhe burria. Në qovë se një kemi këto tre të parat, por nuk kemi burri, atëre gjërat nuk funksionojnë ashtu si shduhet. O shënar Petro Damaskini në thotë, burria gjendet ndërmjet guximit edhe frikës. Burria nuk është që të triumfoj dikush duke shtypur të afërmin, dhe kjo është arrogancë, as të shmanget veprave të mira dhe virtuteve nga frika e tundimeve, kjo është të frikë. Por, vazhdo në i, të durojnë në çdo vepër të mirë dhe të fitojmë i pasionet e shpirtit e të trupin me besim tek Perëndia dhe me përurësi. Burria e vërtet dhe krishterë është e palodhur në mundime, e pa tundur në fatkesi, e pa epur në mëkat, trime në tundime, dinamike në luftën shpirtërore. Prandaj të dashur më Krishtin na nevojitet burri, sidomos edhe në këto kohë të vështira, të krishterët duhet kenë burëri të pohojnë besimin e tyre, të ruajnë të vërtetën, të ruajnë dhe të mbajnë të drejtën, sepse mund të jemi të urtë nga mendja, mund të jemi të matur, mund të jemi të drejtë, por në qoftë se nuk kemi burri, atëre do mbasim sepse mungesa e burrërisë është frikë. Dhe frikacakët kanë një vend së bashku me mëkatarët në ferr. A duhet i sjellim në kishë fëmijët tanë të vegjël? Patjetër që duhet sjellim në kishë. Kisha është pia e Perëndis ku mblidhen gjithë besimtarët, nuk mblidhen vetëm besimtarët e rritur, po mblidhen dhe fëmijët. Madje dhe Zoti i tha, sillini fëmijët tek unë, mos i pengoni. Kështu që prindrit ose nuni ose nunaj duhet t'i marr fëmijët, dhe t'i sjell në kishë. Ti kishëroj fëmijët, pavarësisht se fëmijët nuk kuptojnë se çfarë bëhet në kishë, sepse disa heretik thonë që s'duhet pagëzohet fëmia sepse ai nuk kupton. Por sa gjëra bën prindi ndaj fëmijës dhe fëmia nuk i kupton, kur kujdeset për atë, e vesh, e ushqen, pra e ruan, pse? Fëmia nuk i kupton ato veprim, po pse prindi ja bën? Sepse e bën që ai të rritet normalisht. E njëjta gjë ndodh edhe me hirin. Ne nuk mund ta privojmë një fëmijë nga hiri se ai nuk kupton. Patjetër që hiri i vjen atij fëmije nëpërmjet veprimit të prindit që e çon fëmijën në kishë. E pagëzon, e miros, e kungon. Kjo nuk do të thotë se hiri i shpirtit shenjtë e dhunon lirinë e fëmijës. Shpirti i shenjtë nuk dhunon asnjë shpirt, as lirinë as kërkujt, as të një fëmije. Dhe kur ky fëmijë do të rritet dhe do bëhet i ndërgjegjë, ai është i lirë të bashkëpunojë me hirin ose të largojë ose të refuzojë hirin. Por çfarë bëjmë ne për shembull me një bimë delikate, kur mbjellim për shembull një domate të vogël? Patjetër i vëmë një shkop dhe e lidhim me një spangull. Nuk e lidhim që ta kpusim atë rrenjën, atë bimën e njom të domates, por e lidhim me shumë kujdes në këtë shkop që kjo domate të shkojë drejt dhe kështu të bëhet një bimë që të jap fruta. Kështu vepron edhe hiri. Hiri bashkangjitet me njeriu që njeriu të eci drejt, që fëmijë, sepse në qoftë se bima, një bimë është rritur dhe ka marrë drejtim të gabuar, shumë vështirë pasaj ku ka forcuar kërcelin edhe trungun dhe ta qosh në rrugë të drejtë. Kështu duhet bërë dhe me fëmijët. Prandaj fëmijët duhen kishëruar që në barkun e nënës, nëna duhet të lutet që fëmijët shenjtërohet në barkun e nënës. Që kur lind fëmija, që kur thith gjirin e nënës, nëna duhet t'i japi urata. Edhe që i vogël kisha na mëson që të diç, që 40 diç duhet të pagëzohet, duhet të çohet në kishë, duhet të kishërohet, duhet të kungohet, dhe fëmija kështu rritet me hirin e shpirtit të shenjtë dhe ky fëmijë bën prokopi në jetë. Shumë më pak ata që si fëmijë lejohen pastaj nga prindërit e tyre që ose pengohen, më mirë të themi që mos shkojnë në kishë, mos pagëzohen dhe kur rriten ata e kanë më vështirë ta pranojnë Zotin. Prandaj të dashur më Krishtin, duhet t'i çojmë fëmijët në kishë. E para për t'u pagëzuar dhe mirosur dhe mbi gjitha për t'u kunguar. Por duhet kenë kujdes edhe prindin në kishë. Kur i çojmë fëmijët e tyre, shikojmë që bëhen të shkujdesur prindit. I lën fëmijët të lirë, kisha nuk është thjesht kopësh ose çerdhe dhe është pazar ose është një vend argëtimi. Kisha është pije Perëndis, ka rregull. Prandaj prindrit duhet i mbajnë fëmijët e tyre afër vetes. Nuk duhet t'i lënë të livallisin brenda kishës, sepse humbet gjithë vëmendja me të qarat e një fëmije ose me të ecurin e një fëmije ose me tekat dhe bisedat e një fëmije. Në rast të tillë prindi duhet ta nxjerrë fëmijën jashtë ose ta sillni në një kohë të përshtatshme, për të qëndruar më pak fëmia që të kungohet. Dhe zakonisht
Meqese e diela është një ditë e veçantë, dhe zjatel dhe liturgjia, këshillohet që fëmijët të vinë në kishë të shtunave. Pra, prindit mund të sjellin fëmijët, por të kunguar ditën e shtunë që është një liturgji me një orë më të reduktuar. Pra, nuk kemi një shërbes shumë më të gjatë siç e kemi ditën e diel. Dhe mbi të gjitha fëmijët duhet të shkollohen. Dhe në kishë shkollohen, katekizohen fëmijët, pra mësojnë fjalën e Zotit, mësojnë ligjin, mësojnë porosit, si të duan Zotin, të duan prindin, të duan vllajin, motrën, të duan vendin. Pra, shikoni çfarë thotë Shenja Ngjarti, kisha është temeli i virtutit dhe shkolla e jetës shpirtërore. Prandaj, çojini fëmijët në kishë, të kishërohen, të katekizohen, sepse kështu do jetë një dobi e mirë, jo vetëm për fëmijën, por dhe për prindin që do ta gëzojë këtë fëmijë të edukuar me frikë perëndie dhe me dashuri si për Zotin edhe për prindrin. Që është kuptimi i së keqes? Ose më fani, që është kujtimi i së keqes? Kujtimi i së keqes është një pasion i dëmshëm, helmi i shpirtit dhe tenja e mendjes, pra ajo ai krimbi që kryen, mëkat i vazhduar me palisi i pafjetur e quan kështu Shenjan i Shkallës. Ky pasion ruhet në kujtes, në i kujtes të keqe që na bën realisht, që na, për atë që na janë bërë realisht, ose si pas fantazison dhe në nëzit për hakmarje. Ai që kujton të keqen dhe, në thotë Solomoni, shkon në vdekje shpirtërore sepse është shkeles i ligjit të hyshëm, i ligjit të dashuris. Sepse Zotin na ka urdhruar ti duam të tjerët si vetën, madje Krishti tha të duam edhe armiqtë tanë. Lutuni për ata që ju përndjekin, bekojni ata që ju mallkojnë. Si pas etërve, kujtimi i së keqes lind nga zëmërimi, dhe nga zëmërimi, zëmërimi lind nga egoizmi dhe urrëtia. Prandaj, ai që ka përursi dhe dashuri shlirohet nga zëmërimi, dhe ai shlirohet nga zëmërimi e vdekëson, e shkatron kujtimin e së keqes. Dhe të gjithë duhet ta vdekësojmë, ta largojmë të keqen nga zemra jonë, të gjarë përqëri brenda zemrës sonë. Për ndryshe, nuk do të gjejmë mëshirë të Perëndia, por dhe ne nuk do të jemi të qetë. Si thot, uthulla e keqe prish enën e vetë. Siraku i Ur thotë, ai që hakmeret, do të provojë hakmarin e Zotit, i cili do t'ja llogarisë për mëkat të rënd, mos faljen ose hakmarin. Fale njeriu tënd për gjithçka që ka bërë, dhe atëre edhe ti do të falesh. Pra, si është e mundur që ne të mbajmë brenda vetes sonë kujtimin e të keq ndaj të tjerëve dhe duam që Perëndia t'i fali mëkatet tona dhe t'i harrojmë ato çfarë kemi bërë kundër Perëndisë dhe kundër të afërmit. Patjetër, që nëse ne nuk do falim, nuk do harrojmë të keqen e tjetrit, edhe Perëndia nuk do na i fali dhe nuk do na i harojë të keqen. Çfarë thot Krishti? Me atë mas që do masni njerëzit, me atë mas do t'ju mas edhe juve Perëndia. Prandaj, duhet që ta largojmë të keqen, ta harojmë të keqen që na ka bërë tjetër. Kjo është e mira jon, sepse qetësohemi, dhe mbi të gjitha na jepet mundësi që edhe mëkatet tona t'i fali dhe t'i harojë Zoti. Prandaj të dashur më Krishtin, ne duhet ta harojmë të keqen. Mendo fundin tënd, ku do të dalësh përpara Perëndisë dhe do japësh llogari për mëkatet e tua. Dhe nëse i kujton porositë, nuk do t'i mbash më mëri njeriu, na thot përsëri i Urti Sirakit. Një tjetër pyetje është, a mund t'i zërë fëmijët mallkimi i prindërve? Siraku i Urt përsëri na thot, bekimi i prindërve forcon themelet e shtëpisë. Por, mallkimi i prindërve i rrëzon këto themele. Vërtet, ashtu si zë urata, bekimi i prindit, zë dhe mallkimi. Sepse prindi vjen mbas Perëndis, është ikona e Perëndis për fëmijën. Kështu që atë çfarë thot prindi, ajo bëhet. Ndaç urata, ndaç bekimi, ndaç edhe mallkimi. Sidomos kur prindi mallkon me të drejtë, pra kur fëmia ja ka plasur buzën, i ka folur, i ka qërtuar, i ka përdor gjitha, atëherë nuk duron dot edhe mallkon. Patjetër që mallkimi është gjë e gabuar. Prindi duhet të durojë dhe nuk duhet mallkojë sepse mallkimi zë. Dhe ka shumë raste kur mallkimi i prindit zë. Unë do t'i tregoj dy raste. E para tregohet nga Shën Partheni, episkopi i Lapsakës,
që ne e kujtojmë më 7 shkurt. Ai në jetën e tij na thuhet dikur një prift dhe priftëresha e tij sollën tek Shenti, Shën Partheni, sollën djalin e tyre Mikona quhesh ai dhe fëmia e tyre ishte demonizuar prej shumë kohësh dhe demoni e torturonte. Prifti dhe priftëresha ishin shumë të shqetësuar me përvuajtjet e fëmijës së tij, nuk mundi bënin dot asgjë, ishin lutur, kishin bërë urata, egzorcizma, por djalli nuk dilte. Atëherë detyruan dhe shkuan te Shën Partheni. Shenti pa me zëmërim nga Mikona dhe u tha prindërve. Nuk është e denjë që ky fëmijë të shërohet ose të lirohet nga demoni, sepse ju dini shumë mirë se sa herë ju ka mërzitur, ju ka fyer, ju ka keq trajtuar. Prandaj dhe ju nga mërzia juaj e mallkuat fëmin. Atëherë ata kuptuan gabimin e tyre dhe i thamë, urat, i thanë, ne e kuptojmë që gabuam, u penduam, por të lutem të vi keq për djalin ton edhe në shlirojmë nga kjo e keq e madhe se nuk e durojmë dot. Atere Shenti i dhims për djalin u lut dhe demoni u largua. Prandaj të dashur më kishni kujdes, kujdes prindër, mos mallkoni fëmijët se mallkimi zëm. Një tjetër histori dhe rast, si që thash, na tregohet nga jeta e Shën Paisit. Tek Shën Paisi vajten disa vlezër, ishi një familje male, vlezër dhe motra, dhe u ankuan Shën Paisi i tha nuk martohet asnjëri prej nesh. Dhe sa bëhet dikush për të martohet, kjo për të martuar kjo martesë prishet. Dhe kemi mbetur të gjithë beqar dhe ky është një problem i madh për familjen tonë dhe kemi frikë se dikush na ka bërë magji. Atëherë Shën Paisi u lut dhe tha, nuk po më tregohet se dikush ju ka bërë magji, por bër një pyetje. Mos ju ka mallkuar nëna juve? Atëherë ata u ndriçuan me njëherë, tha, po, tha, ne ishim shumë fëmijë të prapë, tha, ishim dhe shumë fëmijë dhe nëna jonë lodhe shumë, tha, dhe kur ne ja sillnim atë, si të jam plasni buzën, ajo na thoshte mbet shikërcu, mbet shikërcu. Atëherë tha Shën Paisi, ja pra ku e keni? Ju ka mallkuar nëna, tha. Po si të bëjmë? Shkoni, e keni nënë gjallë, po i thanë ata. Shkoni, i thoni nënës që të pendohet, të rrëfehet për mallkimin që ka bërë dhe atëherë do të zgjidheni. Dhe vërtet, nëna e këtyre fëmijëve u pendua, u rrëfye për mallkimin që kishte bërë dhe atëherë u zgjidh e gjithë kjo lidhje e padukshme dhe dal nga dal të gjithë fëmijët u martuan dhe shkuan në uratën e tyre. Prandaj të dashur më Krishtin, të bekojmë, të mos mallkojmë askënd aq më tepër fëmijët tanë të dashur. Sepse mallkimi zë. Mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision, por do të takuar në emisionin tjetër. Tera, mirupafshim.